Tana! Si po duken? Ku jeni ishtë të mërë? Me shku me pi kafën e fejes. Ishtë të i vesh, unë si karnival. Në të vesh një stilist japonezme? Pa qëfar stilistit japonezme, pa ko adosht me zjarë kujin me ty. Pa ata për shpirti shtu donë me na voton shqiptarëve. Shto ka djallë dhe shumë për smarit, me kostum, me kolare, me pi kafe për jesë për djallë. Kafja. Kafja! Po mërë pa kafja. Kafja ashtë e keqja e këti djallit, e jemja, e juja, edhe e tonë shqiptarëve. Kafja. Qysht e tensioni nërët, mëlqia zmalume deri të korrupsioni, e shtanzania e po dishrume. E, unë kafën e kam su qysh mi. Dritë pas gjyshja jeme pa të fillu me harrum. Sot i thonë skleroz, atëherë me mbra nuk e di se që i kanë thonë. Sa u qote, na dhe prej gjumit, më shifte mu. Je, Lucia, kur pas ke ardhë maj motër? O nën, Lucia ka 15 vjetë që ka dek maj nën. Unë jam dana me i sa jote. A, shumë mirë të pas nana, deri sa të vinë Lucia për ta pjeku i kafe. Po nuk e pi, maj nana, nuk e pi. Bukur të pas nana, shumë mirë që se pi. Unë për ta pjeku i kafe me shumë atë mesme. O nana, nuk kam hangër mjesa la. Bukur të pas nana, sot hash mjesin, pa e pim të dyja ka një mazbuke të arnoke të pas nana. E, sa hasha, mjesi nona mi kishte pjek tri kafe, herë me sheqer, herë me rigone, herë, shpesh herë dhe me kryp. E dirë sa u bosha godi për me shku në shkollë, tri kafe të rasta mi kishte bo nona mu. E, kur marova shkollën u dote me hinë punë. E dë një kafe drejtori me të marrë në punë, thonë mu. E unë vajzë e rej, baj godi, tona veglat e kafes. A ju kujtohet kur e kina pas bo kafe në punë me alkohol e me pa mu? E fosën qantë, marë qantën edhe nise. Shoku drejtor ka mardh me fillu punë. Drejtori, sëm po mu, qohet prej ka rriget, e mësidhet rrotull e rrotull e rrotull, e më shifte ton qef, para e më rapa e me zitu ka përdim thot. E mirë po, si i bëhet, si thut, apim ka i kafe bashkë para se me fillu punë. Po mori thamu në goqme, e djarri prej qanë të qishe në alkoholit, e shkrepcet pa mukun, për dreq kisha marrë dhe i thik me qiru në i mollë gjatë orarit punës. O, sa i pa u drejtori zgurdulloj sytë, mbjen ngjoj i të meru, po që i të halin e partis mos, mos e kam gru e fmi. Po marak mërë drejtër e sigurova unë, po unë po ta baj elbit mërë baj asë qënë kur gjo, bile asë tensionin së ta qënë. E, kur ma bote nona kafe, ndi kure kam pas pi me filqanë. Ma vërë, sova se kafja u pita dhe me zërfë. Masi u martova shkaj ditë mas ditë e vërë me një ndjarin maternitet. U duhet të qëndë për të operu, më thonë. Por i kafe dhe të doktor Adnani, edhe një kry infermierja, edhe një anestezisti. Pa është dëvonë, marri të thamë, po ju bojnë keq këta kafe, maj për ju lonë kafe jetë, marrë. E, nej, se burri jemi shkreti, bo një godi tri kafe në tre zarfa. Dytë shkurta e një gjatë për doktor Adnanin, sa e do të gjatë, fit gjatë dopjo. Gjepin e majtë mamushi me 2.000 leksha e djathin me 5.000 leksha. Kush hynë të edilte, unë kafe në gjepë. Vjenë sanitarja, unë fukë kafe në shkurtë. Vjenë kry infermierja, ta kafe të mesme. Ka gjves mu pa të baso, kur ardë burri me më pusë në bodhi futa 5.000 lekshin e kafe në gjepë. Eh, morri djali mu ba burri, a martë në anët keqen. Po vjenë i ditë, më thëtë, mamë, kam i halë, që kemë i nënë që të konullë. Maj mom, kam lo një vojës shtatë zonë. Qa? Si më në le shtatë zonë? Po ha, maj mom, pi me i noti kafe dhe... Kuku për mu më re birë, fa unë tri vjetë si feju me tatë veç limonata, maj nonë kena pi, edhe ata kur kena kenë me njerës. Kafe në pore kam pi veç natën e martes. Qa të në të shtipri me jetë? Ja, maj mom, unë zdu kur
gjopo ata rëpta, soj fajs do nërë me pi kafe. Kafe me mu, apo kafe si ke piti me atë vajzen? Jo, maj mama, kafe fejeset si pin të ndër njaja. Qfar fejeset, Marimar? Sa te pas keni pi ju dyqia, pas keni lujt madhin zët. Nejna ka met me pi veç lang shteja shtash. Nejse mër erdhe njerëzit asoj vajz për me bisedu. E unë t'ju qita rakin. Kafe? Thot i ati vajz. Pa është hatrin e zotit ja, se njaja kafe nej ka batona pun t'lamsh. Po, mirë moj mirë, si doni, thot doje i vajz, për në kina arë me bisedu se si mund t'a zgjidhim këtë pun. Kë pun zgjidhët me i vartu sa ma parë, se në kë, jemi, kë karabushi jem. Kjo je i marri, thama, për i kafe që i kanë pikta dhe fillë me i martu. Ja marë zëtni, pa i nabim i kafe doktorat nonit, e zgjidhim këtë pun edhe se i cilin pun dhe vetë, dje kë muha vetë. Ta shti po shofim se si po shkan puna. Sot më desht me shku me marrë një dokument në arkiv. Në mirë dit, se arkivin e Shkodrës e kanë qu në mirë dit. Po mirë mërë në shta ta din ma mirë se duhet me i majtë freskë mërë. Në shta duhet me i rujtë në temperatura në nëzero si vaksinën Pfizer. Aty ishte i gru. Unë fën, aja shikja. Unë fën, aja mi kishte ngunë sytë. Me ju thonë drejten hini hataja, ma futi frigen se qasë po nalin vesh të kote fundit. Dikur pa më thëtë, oj ti gjithetore, a din se zgjivet i kja pun kalejfërt, veç se e duhet me e pi kafet majer në dyja bashk. Pash hatrin e zotit i thamë si e dan filxan në nëzarf, se për zotën për në shtrac po ja dali me burra tone ja ma me gra. E kështu pra kafja. Kafja është e keqja e tonë shqiptarëve, pra nëjtë të heqim sa më aparë për i qarkullimit ndo që me ecë për para. Shifni mërkine në Turqin, sa e kanë këthynë qaj, janë basu për fuqimën. Kesh përshkeje i shala mas shfaqjes të po ma afrën edhe mu kush i kafe.